Kryeministri Edi Rama zhvillo një takim me një grup përfaqësuesish të bizneseve mbi amnistin fiskale. Në fjalën e tij, kreu i qeverisë ka qenë i prerë, kur tha se qeveria do ta bëjë ligjin për amnistin fiskale, ndërsa theksoi se është vënë tavani 2 milion euro familjare dhe jo personale. Sipas Ramës, Shqipëria ka marrë një vendim me një kosto shumë të lartë, që nëse lufta zgjat për te një limiti të caktuar, mund të bëhet e papërballueshme. E shtym të proces sepse e para sistemi ynë i gjithë nga hina e ligjore kundër pastrimit parave nuk ishte akoma e ngritur. Kjo ishte e parë. Sot e kemi të ngritur të gjithën. E dyta, strukturat e reja drejtësisë nuk ishin akoma të ngritura. Sot janë ngritura. E treta, procesi i fiskalizimit nuk ishte akoma i ngritur. Sot është i ngritur. Dhe të qohen Roma tregtia me flamuj të vendeve partnerë dhe të bëjnë fletru fe për këtë iniciativë qeverisë. Kjo është vetëm mungesë respekti për sovranitetin, për dinjitetin dhe për drejtën e Shqipërisë për të pasur ambicitë e saj. Nuk ka asnjë gjë tjetër, sepse institucionet financiare patjetër mund të kenë kundërshtitë e tyre legjitime. Institucione të luftës kundër krimit, kundër pastrimit parave të tjerë, pa tjetër mund të kenë, po dhoma tregtie, hajde ma nxirni një biznesmen në Shqipëri, një biznesmen në Shqipëri, që të qodë dhe thotë nuk duhet amnistin. Ministra e Financave Delina Ibrahimaj ka dhënë detaje nga projekt ligji për amnistin fiskale, ndërsa pohoj se do të ketë një afat prej 9 muajsh. Dispozitat e ti ligji ofrojnë një garanci përmes një procedure transparente ndërvepruese me të gjitha institucionet qetërore që kanë në objektin e punës së tyre luftën kundër krimit, pastrimit të parave, korrupsionit dhe financimin e terrorizmit. Në zbatim të këtij ligji, në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve do të krijohet një njësi speciale, e cila do të ketë për detyrë të ndërveprojë aktivitetin e saj me të gjitha institucionet shtetërore që kanë si objektiv të gjitha këto element që unë sapo paraqita. Njësia speciale pranë administratës tatimore, në një kohë prej 5 ditësh, do të analizojë të gjithë kërkesat që do të vinë nga subjektet, individ apo tatim pagues, duke ndërvepruar në mënyrë elektronike me të gjithë institucionet qytetërore që lidhen me luftën kundër krimit, kundër pastrimit parave, korrupsionit dhe financimit të terrorizmit. Në përfundim të afatit 5 ditor, administrata tatimore do t'jap një vërtetim nëpërmjet të cilit të gjithë individët apo bizneset mund të drejtohen në sistemin bankar në mënyrë që të paguhen një tatim të posaçëm i cili është parashikuar për të paguar për legalizimin e kapitaleve, qoftë ato cash apo aseta. Kjo normë tatimore e reduktuar për sa i përket cash-it dhe aseteve është 7% për 4 mujorin e parë të zbatimit të ligjit dhe 10% për 5 mujorin e dytë të zbatimit të ligjit. Nga ana tjetër, sistemi bankar, me kryerjen e këtyre veprimeve, do të ndërveprojë përsëri me administratën tatimore dhe në përfundim të procesit të verifikimit të të gjithë elementëve, administrata tatimore do të japë një certifikat e cila do të jetë certifikata me të cilën do të jenë legalizuar këto para apo asete. Ndërsa zëvendës kryeministri Erben Ahmetaj bëri të qartë se të dënuarit për vepra penale, si krimi apo korrupsioni, nuk do të amnistohen. Amnistia penale nuk do të thotë që dikush që ka qenë i dënuar për vepra penale amnistohet dhe praktikisht deklaron. Jo, aty tek kategoritë të përjashtuara do të kuptoni dhe do të shikoni qartë që këto kategori janë të përjashtuara nga deklarimi vullnetar. Por, ecim me logikën juridike të prezumimit të pafajsisë dhe të deklarimit global, të vedeklarimit global të mos pasurit asnjë, le të themi, cënim në aspektin e
biografisë kriminale apo ato që ato ligje që ne jemi referuar. Unë nuk dua të le të themi nuk dua që të marr kohën tuaj me atë që kemi bër. Përpjekjet tona për formalizimin janë shumë të rëndësishme dhe të prekshme për ata që janë marrë me fiskun ose për ata që kanë ndjekur përpjekjen e qeverisë ndër vite, kur qeveria Rama mori detyrën në 2013-ën, praktikisht të ardhurat ishin 24.2%, sot janë 28% e prodhimit të brendshëm. Sigurisht që një qeveri mund t'i referohet se shifre, nuk është shifër për të mburur, po në raport me të kaluarën, sigurisht që është një kërcim jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm. Imagjinoni që ato 4% të prodhimit të brendshëm mos t'i kishim. Të gjitha pasuritë e pa deklaruara, para apo pasuritë të paluajtshme do të mund të deklarohen pas hyrjes në fuqi të amnistisë fiskale, ndërsa nuk do të përfitojnë zyrtarët apo politikanët.